veri ore në kontinuitet ka qenë generatori i krizës dhe pasigurisë nivel të atakimit sigurisë nasionale në vazhdimsi. Dyshoj në vazhdimsi se kishte grupe kriminale dhe grupe të organizuara të cilat kontrabandonin armë, furnizonin to struktura të cilat i përmendëm më herët me armë, dhe të cilat në esencë kishin qëllime destruktive kratësike për bashkë të cilë qëllime ishte rënimi i rendit juridik kushtetus për kasërish destabilizimi i Kosovës në atë pjesë të vendit. Pra ndaj, në të frymë, të lujtës e integritetit territorial, të lujtës e rendit juridik, të përandalimit të atakimi sigurisë nacionale, policia Kosovës në bashkëpunim ngusht me organet tjera, institucionet tjera, të fushës sigurisë, dhe institucionet tjera, të fushave tjera, mandateve tjera, e kam fjallin sektorve tjera, gjithë njën bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare dhe me ato inteligente, shkëmbim informacionit inteligente është masë e nevojshme, dhe bashkë me komponente të tjera të sistemi sigurisë me nën sisteme të tjera, pra do të duhet të sinkronizohen aktivitetet e tyre në kuptimin më të ngushtë fjalës, në mënyrë që me pastaj këtë efekt dhe rezultat, dhe njërë nga ato efekti ishte pamëdyshe parandalimin i akt të supozuar terrorist. Nga se nga kanëvështrimi edhe juridik penal, edhe teorik shkencor, sidomos juridik penal, në kodin e Republikës Kosovës, në kodin penal e Republikës Kosovës, është paraqitur një dispozitë veçantë ku thuhet se dispozitë veçantë lidhë me vepre penale parënësia veprës penale të terrorizmit. Parënësia veprës penale të terrorizmit në kupton edhe atëherë ku vepre penale është duke u kryr, duke u përgatitur për të kryr realisht, por s'osh kryr në plotni, personi ose grupi mbahen penalisht përgjeshëm për nenin përkac, nuk dua të përmesh të citoj nene, por dispozitën konkrete që regulon këtë materje, e cila në kod penal quhet parënësia e veprës penale të terrorizmit, që në kupton sa herë që ka provë dhe dëshmi, që individi apo grupi i caktuar ka pretendime dhe qëllime dhe dëshmohen të qëllime që do me kryjë sulm terrorist, nuk është e domosdoshme të përfundoj sulmi në kuptimin e kryer së aktit, por e domosdoshme është në kuptimin juridik penal që të ketë dëshmi dhe prova se ka pas qëllim mens rea të realizuar vepra penale turimi, dhe këtë aspekt pra mbahet penalisht i përgjeshëm për vepra penale parënësia e veprës penale të terrorizmit. Pra, ka pasur baza dhe deklarimi i ministrit të brendshëm, por drejtorit të policisë, të cilët kanë deklaruar se kanë parandaluar një sulm terrorist? Po, e përshëndesim këtë iniciativë, ose më jo iniciativë, por këtë aktivitet shumë të organizuar dhe sofistikuar, e përshëndesim dhe përgjigjojmë policinë e Kosovës, bashkëpunim me institucionet tjera, që kanë parandaluar këtë akt. Kur jemi të parandalimi, nuk duket parandalimi. Rezultatet e parandalimit nuk duken. Ato ndjehen dhe lezohen, ose dihen nga subjektet ose organet që miren në kuptimin e ngushtë fjalës me atë fushë. Qytetarët të rëndom asnjëherë nuk i shohin efektet e parandalimit. Tek atë ku bëhet publik lajmi se në kuptimin që gjetë arsenalit caktuar e armëve u arrestuan persona të dyshuar, për cilët ka prova dhe dëshmi, atëherë opinioni gjëra se aha, çka pas ka mund të ndodhë. Prandaj parandalimi është më pak i dukshëm, por në këtë rast është efektiv, është i prekshëm, është i dukshëm kuptimin që kemi prova, gjithsesi policia ka prova, se janë sekuestruar një numër i caktuar i materieve shkrotyse, armëve, të cilat në esencë kanë pas qëllim për ata persona që kanë kontrabandu këto me qëllim të realizimin në një shpërthimi ose në një akti terrorist, me qëllim të përhapjes frikës pas sigurisë dhe kësisojt për cilët mesajë se edhe të forësat e rendit gjithësisht të policia dhe të subjekt tjerë që organizatet ose grupet janë shumë atë fërqishme se këto legalit tona, realisht është e kundërta sepse pikrisht grupet tona gjithësisht institucionet tona, jo grupet, institucionet tona e kanë parandalu, e kanë lokalizu, e kanë identifiku dhe kanë siguru ato prova materiale të cilat sigurisht do të përdurë në gjukat për gjithë ata të cilat mbahen si të dyshuar penalisht përgjeshëm për veprën penale të terrorizmit, thashë herë, parënësia veprës penale me që janë kap me mjete përgatitore, me mekanizma, me prova materiale të cilat konfirmojnë edhe argumentojnë qëllimin e tyre fatkeqësisht këtë rast.